Një viku vitare, e kishte përplasur edhe më herët Kosovën me bashkësinë ndërkombëtare. Ishte marrëveshja e Serbisë me Maqedoninë për kufirin në Debëlde, që ishte biseduar edhe në Këshillin e Sigurimit. E ish kryeparlamentari në Gjadaci kishte pasur një fërkim me i shefin e UNMIK-ut, Mihail Steiner, i cili kishte kërkuar nga kryesia e kuvendit miratimin e ujdis. Gjermani kishte shkuar në mbledhjen e këtij organi të kuvendit pasi mos pajtimet ishin të thella mes vendorëve e ndërkombëtarve. E thom, a e kryt, zoti përfaqësues, po. E tash ju lutem, e lëshoni mbledhjen se ne duam me vendos vetë për këtë çështje. Unë tash do t'i bjen infarkt, i hapi sytë, qëfar arogancë ose qëfar mos kulture e imja. Por Daci kujton se kësaj qështje me mjeshtri i doli në krye presidenti indjer, Ibrahim Rugova, në zyrën e të cilit ekspertët Amerikan të Departamentit të Shtetit i kishin dhënë të gjitha sqarimet se Kosova nuk humb tokë. Edhe u qunë kome falemderoj shpirtërisht e përgjithmonë për kontributin që e ka dhënë Amerika dhe po jep, për kufirin do të caktojmë bashkarisht pas pavarësisë Kosovës. Asnjë fjalë më tepër. Një tjetër situatë vështirë me ndërkombëtarët dhe ambasadorët, ish kryetari i kuvendit e pati edhe kur këta të fundit i kërkua në fillim të vitit 2006 që presidenti Ibrahim Rugova, i cili kishte vdekur më 21 janar, të varroset si një qytetar i thjeshtë. Kjo kërkesë ishte e papranueshme për Dacin. Ne nuk po varrosim familjar, po presidentin historik të vendit. Dhe për atë nuk vendos familja. Edhe thom, nuk do të varrosët ai si krye familjar te obiliqja që në test najlonit. Mirë po, gjithë këto kundërshti për Dacin patën një çmim. Ai thotë se me mbështetjen e ndërkombëtarëve bashkëpartiakët e shkarkuan nga pozita e krye kuvendarit. Unë shkoj në Brezovic, mas një ditë dy roja, policia vjen të dritarja grusi, thot, Zoja Daci, thot, radio po thot e shkarkun Dacin prej kryetarit parlamentit. Daci nuk e mohon se edhe kryeministri aktual Ramush Haradinaj mund të ketë pasoja në kundërshtimin me ndërkombëtarët për demarkacionin, por si pas ti, ato nuk do t'jenë të njëjtat me kohën e ti. Që është dikush ma i fuqishëm, mirë, mund me ta fut në i shuplak, po punë e madhe, kalon. Tani jemi shteti pranum nga 112 asa vende. Tjetër, ka ndryshu rrethana. Ish krye parlamentari thotë se ky demarkacion është i dëmshëm për vendin, ndërsa beson se përbërja aktuale e kuvendit nuk do t'i falë tokë askujtë.